Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Zyrtarizohet shkrirja e koalicionit Vlen në parti politike në Maqedoninë e Veriut. Kryetari i Lëvizjes Besat Bilal Kasami njoftoi ngritjen një kryesie të përbashkët, ndërsa kreu i këtij subjekti të ri pritet të zgjedhet në takimet e ardhshme. Sipas Kasamit, pas këtij takimi të gjitha aktivitetet publike të partive pjesëmarrëse do të jenë në monitorim. Kryesia e koalicionit Vlen nga sot numëron 23 anëtar që burojnë nga 4 subjektet pranë koalicionit: Lidhja Demokratike, Lëvizja Besa, Alternativa dhe Vetvendosja. Kryetari i Lidhjes Demokratike, pjesë e koalicionit Vlen, Izzet Mexhiti, nuk e shikon të nevojshme mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Pas fillimit të procedurave për njësimin e koalicionit një subjekt të vetëm politik, Izzet Mexhiti thotë se shumica parlamentare është e qëndrueshme dhe e sigurt. Zgjedhjet do të ketë dhe ato janë zgjedhjet lokale në tetor, ku qytetarët do të vlerësojnë Vlenin si koncept apo frontin evropian në anën tjetër, deklaroi Izzet Mexhiti nga Lidhja Demokratike në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Deputetët e shumicës parlamentare në Republikën e Maqedonisë së Veriut përkrahen qëndrimin e kreut të kuvendit Afrim Gashi për të mos ngritur procedurë shkarkimi për kryetarin e antikorrupsionit Tatjana Dimitrovska. VMRO DPMNET dhe Vlen kërkon të jepet kohë Dimitrovskës për të dhënë vetë dorëheqje. Normalisht duhet të pritet, nuk mund të shpallin fajtor dikë për cilën ende nuk është gjykuar. Nëse ka dëshmi, atëherë çdo kush duhet të përgjigjet përpara drejtësisë, u shpreh Saranda Imera Stafaj nga koalicioni Vlen. Një ditë më parë, nga antikorrupsioni njoftuan se do të respektojnë parimet e integritetit, transparencës dhe qeverisjes së drejtë, se do të vazhdojnë të punojnë në mënyrë të pavarur dhe efikase. Nga atje theksojnë se procedurat për vërtetimin e përgjegjësisë individuale nuk e dëmtojnë përkushtimin institucional dhe kolektiv. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Emigrantët vijojnë me përfshirjen e tyre në zgjedhjet parlamentare të 11 majit në Shqipëri. Rreth 70.000 kanë dorëzuar fletën e votimit. Kryekomisioneri Ilirian Celibashi konfirmoi se rreth 30% e emigrantëve të regjistruar dorëzuan dokumentacionin e tyre. Numri i kthimit mendojmë është relativisht i lartë, kemi 70.000 e pak votues nga 245.135, të cilët e kanë kthyer fletën e votimit. Shqetësim mbetet shpërndarja e rreth 30.000 fletëve të votimit. Sipas kryekomisionerit, shërbimet postare për këtë kategori ende nuk kanë dorëzuar dokumentacionin, duke shprehur vlerësime për mbarvajtjen e procesit. Celibashi kujton se kanë mbetur edhe 2 javë kohë. Ngelet, sikur se thash edhe ju, rreth 30.000 zgjedhës, të cilat akoma nuk e kanë marrë. Kemi diçka më pak se 2 javë në dispozicion për këtë periudhë kohe. Mendoj që është e mundur që Numri i lartë i masave të sigurimit në burg vijon të mbetet një shqetësim për prokurorin e përgjithshëm. Para Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Olsian Çela tha se mungon reflektimi nga prokurorit pranë gjykatave të shkallës së parë për të zbatuar masa alternative. Zhvitur si shqetësim nga ana ime çështja e caktimit të masave të sigurimit, llojit të tyre. Ka një aplikim të ulët të masave të sigurimit përveç asaj të arrestit në burg. Dhe është kërkuar prokurorive si në analizat vjetë që të ketë një aplikim më të kujdesshëm të tyre, më të balancuar. Për këtë qëllim në nxorëm dhe një udhëzim të përgjithshëm në muajin korrik, ku kërkohet sërish prokurorive që në mënyrën se si vlerësojnë caktimin e masave të sigurimit, kërkesa për caktim masave të sigurimit, të tregohet një kujdes i shtuar dhe të jetë fokusi në aplikimin e masave alternative mes asaj të arrestit në burg. Mo do të them që nga prokuroritë e shkallëve të para nuk e kanë gjetur këtë reflektim. Pra, sërish niveli i caktimit të masës së sigurimit arrest në burg është në gjitha nivelin në mos më lartë se ai i vitit më parë. Kështu që vlerësoj që veprimtaria e prokurorit ishte Olsian Çela. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.